Grecia u bështeti i parë ortodox që ligjëroi martesat mes të njëjtit seks. Ohi. Gjithashtu çiftet homoseksuale do të lejohen të adoptojnë fëmijë pas dritës jeshile në parlament, me 176 vota pro dhe 76 kundër. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis tha se ligji i ri do të jepte fund në mënyrë të vendosur, një pabarazie serioze. Sot është një ditë gëzimi, pasi nga nesër një tjetër barrierë mes nesh do të hiqet dhe do të bëhet një urë bashkëjetese në një shoqëri të lirë dhe me qytetarë të lirë. Projekt ligji e ka përçar vendin dhe është përballur me rezistencë të fortë nga kisha e fuqishme ortodokse. Mbështetësit e saj zhvilluan protesta në Athinë, duke mbajtur në duar banera, kryq dhe pasazhe nga Bibla. Kreu i kishës ortodokse, kryepeshkopi Jeronimos, ta se masa do të minonte koezionin social të kombit, por mbështetja në parlament u cilësua si një fitore historike për aktivistët e të drejtave LGBTQ-s dhe u prit me ovacione dhe brohërima nga dhjetra personat e mbledhur rreth parlamentit dhe në rrugët e Athinës. Jam shumë i lumtur si dikush që është rritur në fshat. Kjo është një ëndër për të cilën kam pritur me vite. Jam pa fjalë. Tani nuk jam më një qytetari dorës së dytë. Projekt ligji që u jep të drejtën çifteve të të njëjtit seks të martohen dhe adoptojnë fëmijë, vjen pas dekadave fushat nga komuniteti LGBTQ në vendin konservator.